Le t'i mësojmë 50 lloje të frutave në gjuhën shqipe. Përshëndetje fëmijë. Unë jam molla. M O L A. Unë jam krokante dhe me lëng dhe kam ngjyra të ndryshme, si e kuqe, jeshile dhe e verdhë. Hej, fëmijë, unë jam banane. B A N A N E. Unë jam e ëmbël dhe e verdhë, e përsosur për një rostiçeri të shpejtë ose një smoothie të shijshëm. Përshëndetje fëmijë, unë jam portokalli. P O R T O K A L I. Unë jam rrumbullakë dhe portokalli, sigurisht, dhe jam plot me mirësi të lëngshme për t'ju mbajtur të shëndetshëm dhe të lumtur. Përshëndetje të vegjël. Unë jam mango. M A N G O. Unë jam e ëmbël dhe me lëng, me një shije tropikale që do t'i bëjë shijet tuaja të kërcejnë nga gëzimi. Hej, fëmijë, unë jam rrushi. R U Sh I. Unë vij në tufa dhe mund të jem jeshile, e kuqe ose vjollcë. Më futni në gojë për një shpërthim ëmbëlsie. Përshëndetje, përshëndetje. Unë jam ananasi. A, N, A, N, A, S, I. Unë jam gjemba nga jashtë, por i ëmbël dhe i mprehtë nga brenda. Le të bëjmë një festë tropikale së bashku. Përshëndetje, unë jam shalqiri. Sh, A, L, Q, I, R, I. Jam i madh dhe jeshil nga jashtë, por brenda jam me lëng dhe rozë. I përkryer për piknik dhe argëtim veror. Përshëndetje fëmijë, unë jam luleshtrydhe. L, U, L, E, Sh, T, R, Y, D, E. Unë jam e vogël dhe e kuqe dhe jam e mbushur me shije dhe vitamina. Le të bëjmë së bashku disa ëmbëlsira të shijshme. Mirëdita shokë. Unë jam kivi. K I V I. Unë jam kafe dhe i turbullt nga jashtë, por brenda jam jeshile i ndezur dhe plot shije të mprehtë. Le të bëjmë një aventurë së bashku. Përshëndetje fëmijë. Unë jam dardha. D A R D A. Unë kam formën e një pikë loti dhe kam ngjyrë jeshile ose të verdhë. Unë jam e ëmbël dhe e lëngshme, e përsosur për një rostiçeri të shijshme në çdo kohë. Hej, ju atje! Unë jam pjeshka. P J E Sh K A. Jam e turbullt nga jashtë dhe e ëmbël dhe e lëngshme nga brenda. Më kafshoni për një shije të verës. Përshëndetje të vegjël. Unë jam kumbulla. K U M B U L A. Unë jam e vogël dhe e rrumbullakët dhe kam ngjyrë vjollce, të kuqe ose të verdhë. Unë jam duke shpërthyer me shije dhe lëndë ushqyese. Përshëndetje fëmijë, unë jam qershia. Q E R S I A. Unë jam e vogël dhe e rrumbullakët dhe kam ngjyrë të kuqe të ndezur ose vjollcë të thellë. Më futni në gojë për një kënaqësi të ëmbël. Hej, fëmijë, unë jam Boronica. B O R O N I C A. Unë jam e vogël dhe e rrumbullakët dhe e mbushur me antioksidantë. Më shtoni në drithërat ose petullat tuaja për një shije të madhe. Përshëndetje fëmijë, unë jam mjedra. M J E D R A. Unë jam e vogël dhe e kuqe dhe jam plot mirësi të mprehta. Më zgjidhni të freskët nga shkurret dhe kënaquni. Përshëndetje, unë jam Manafera. M A N A F E R A. Unë jam e ëmbël dhe e shijshme, e përsosur për byrek, reçel ose thjesht për të ngrënë direkt nga shkurret. Hej, fëmijë, unë jam Limoni. L I M O N I. Unë jam i verdhë dhe i thatë i ndezur, por i shtoj gjallërinë pjatave dhe pijeve tuaja. Më shtrydhni për një argëtim të lezetshëm. Përshëndetje, unë jam Lajm, L, A, J, M. Unë jam i gjelbër dhe i mprehtë i përsosur për t'i dhënë shije pijeve dhe pjatave tuaja dhe t'i shtojmë pak gjallëri ditës tuaj. Përshëndetje të vegjël fëmijë, unë jam Grapefruit, G, R, E, J, P, F, R, U, T. Unë jam i madh dhe i rumbullakët dhe kam ngjyrë rozë, të kuqe ose të verdhë. Unë jam i thartë, por oh, aq freskuese. Përshëndetje fëmijë, unë jam papaja, P, A, P, A, J, A. Unë jam portokalli nga mbrenda dhe jeshile nga jashtë. Unë jam i ëmbël dhe tropikale, si një pushim në formë frutash. Hej, fëmijë, unë jam kokosi, K, O, K, O, S, I. Nga jashtë jam kafe dhe me qime, por brenda jam plot mirësi kremoze dhe ujë. Le të kemi një aventurë tropikale së bashku. Përshëndetje fëmijë, unë jam avokado. A, V, O, K, A, D, O. Unë jam i gjelbër dhe kremos dhe jam i mbushur me yndyra dhe lëndë ushqyese të shëndetshme. Përshëndetje të vegjël. Unë jam fiku. F, I, K, U. Unë jam i vogël dhe vjollcë ose jeshile. Dhe jam i ëmbël dhe i përtypur. Le të eksplorojmë Mesdheun së bashku. Hej, fëmijë! Unë jam guava. G, U, A, V, A. Unë jam e rumbullakët dhe jeshil ose rozë, dhe jam plot shije tropikale. Më kafshoni për një shije të lezetshme. Përshëndetje, unë jam Liçi, L, I, Ç, I. Unë jam i vogël dhe i kuq, dhe kam një shije të ëmbël dhe me lule. Më qëroni për të zbuluar mirësinë time të lëngshme. Përshëndetje fëmijë, unë jam fruti i pasionit. F, R, U, T, I. I, P, A, S, I, O, N, I, T. Unë jam i rumbullakët dhe vjollcë ose i verdhë, dhe jam plot me shije të mprehtë dhe fara krokante, dhe të bëhemi të pasionuar pas frutave. Përshëndetje fëmijë, unë jam fruti dragua. F, R, U, T, I, D, R, A, G, U, A. Unë jam rozë, e ndezur me luspa jeshile dhe kam një shije të butë e të ëmbël. Dhe të kemi një aventurë magjike së bashku. Hej ju atje, unë jam pjepër. P, J, E, P, E, R. Unë jam portokalli dhe me lëng dhe jam perfekt për një rostiçeri freskuese ose sallatë frutash dhe të shijojmë pak ëmbëlsi verore. Përshëndetje fëmijë, unë jam fruta e mjaltit. F, R, U, T, A, E, M, J, A, L, T, I, T. Jam jeshile, e zbehtë dhe e ëmbël, dhe jam e përkryer për t'ju freskuar në një ditë të nxehtë, dhe të jemi të ëmbël së bashku. Përshëndetje të vegjël, unë jam Boronica, B, O, R, O, N, I, C, A. Unë jam e vogël dhe e kuqe dhe jam e thartë dhe e mprehtë. Le të shtojmë pak zink në ushqimet dhe vaktet tuaja. Hej, fëmijë, unë jam shega. Sh, E, G, A. Jam e rumbullakët dhe e kuqe nga jashtë, por brenda jam e mbushur me fara me lëng, që quhen aris. Le të eksplorojmë thesaret e mia të fshehura së bashku. Përshëndetje, unë jam Kajsia, K, A, J, S, I, A. Unë jam e vogël dhe portokalli, me një lëkurë kadifeje, dhe jam e ëmbël dhe me lëng. Le të shijojmë pak reçel kajsie ose të më hani të freskët. Përshëndetje të vegjël, unë jam Hurma, H, U, R, M, A, apo diku më quajnë mollë e Japanit. Unë jam portokalli dhe e rumbullakët, si një domate, dhe jam e ëmbël dhe me shije. Le të shijojmë së bashku shijen e vjeshtës. Hej, fëmijë, unë jam Nektarina, N, E, K, T, A, R, I, N, A. Unë jam e ngjashme me një pjeshkë, por me lëkurë të lëmuar. Dhe jam e lëngshme dhe e shijshme, le të kafshojmë pak ëmbëlsi verore. Përshëndetje, unë jam Mandarina, M, A, N, D, A, R, I, N, A. Unë jam e vogël dhe portokalli, me një lëkurë të lyeshme që është e lehtë për të qëruar. Dhe po shpërthej nga shija e agrumeve, le të provojmë së bashku shijen e lëngshme të lezetshme. Përshëndetje fëmijë, unë jam fruti Klementina, K, L, E, M, E, N, T, I, N, A. Unë jam një lloj portokalli të vogël, pa fara dhe jam e ëmbël, dhe e lehtë për t'u ngrënë. Le të hamë së bashku disa klementina. Hej fëmijë, unë jam fruti Yll, F, R, U, T, I, Y, L. Unë kam formën e një ylli, pritem në feta dhe jam i verdhë, me një shije të ëmbël dhe të mprehtë. Le të arrijmë tek yjet së bashku. Përshëndetje fëmijë. Unë jam Ulliri. U, L, I, R, I. Unë jam i vogël dhe në formë ovale, me një lëkurë të lëmuar dhe mund të jem jeshile ose e zezë. Unë jam e mbushur me shije dhe yndyrna të shëndetshme. Të shtojmë pak shije mesdhetare në ushqimet tuaja. Përshëndetje të vegjël. Unë jam Hurma. H U R M A. Unë jam e vogël dhe kafe, me një lëkurë të rrudhosur dhe jam e ëmbël dhe ngjitëse. Le të shijojmë pak ëmbëlsi natyrale së bashku. Hej, fëmijë, unë jam Jackfruit, J, E, K, F, R, U, T. Unë jam i madh dhe i verdhë, apo jeshil, me një lëkurë me thumba, dhe brenda kam llamba të ëmbla me mish, dhe të kemi një festë tropikale. Përshëndetje, Unë jam Gusberi, G, U, S, B, E, R, I. Unë jam i vogël dhe rumbullakët me një shije torte, perfekte për reçel, byrek dhe ëmbëlsira. Le të shijojmë pak shije në ëmbëlsirat tuaja. Hej, fëmijë, unë jam Kivano, K, I, V, A, N, O. Unë jam i njohur edhe si pjepër me brirë, për shkak të pamjes sime të jashtme me gjemba. Brenda kam mish të gjelbër të ndezur si pelte me një aromë unike. Le të provojmë diçka ekzotike së bashku. Përshëndetje të vegjël. Unë jam Mani. M, A, N, I. Unë jam i vogël dhe vjollcë i errët. Dhe gjendem edhe me ngjyrë të bardhë. Rritem në pemë. Unë jam i ëmbël dhe i lëngshëm, i përsosur për të ngrënë ose për të bërë reçel. Le të eksplorojmë së bashku copat e manave. Hej ju atje, unë jam Elderberry. E, L, D, E, R, B, E, R, R, I. Apo ndryshe, bima e shtogut. Unë jam e vogël dhe vjollcë e errët dhe rritem në grupë në shkurre. Unë jam e thartë, por e mbushur me antioksidanta. Le të përgatisim pak shurup manaferash për një forcim të shijshëm të imunitetit. Përshëndetje të vegjël, unë jam Lokuat. L O K U A T. Ndryshe nespula verore. Unë jam e vogël dhe portokalli me një aromë të ëmbël dhe të lezetshme. Unë rritem në pemë dhe bëj një rostiçeri të shijshme kur piqem. Le ta zbulojmë këtë perlë të fshehur së bashku. Përshëndetje fëmijë, unë jam Kumkuat, K U M K U A T. Unë jam i vogël dhe portokalli, si një portokalli në miniaturë, dhe jam ngrënë e plotë, lëkurë dhe gjithçka. Jam e ëmbël me një nuancë therësie, le të hedhim disa kumkuat së bashku. Hej, fëmijë, unë jam Aki, A, K, I. Unë jam një frut tropikal me një pamje dhe shije unike. Unë jam përdorur shpesh në kuzhinën e Karaibeve, veçanërisht në pjata si aki dhe peshk i kripur. Le të shijojmë disa shije ishullore së bashku. Përshëndetje fëmijë, unë jam Ftoi, F, T, O, I. Unë jam i ngjashëm me dardhën, por me një aromë më të thekur dhe më përdorin shpesh në gatim dhe pjekje. Le të gatuajmë së bashku disa ëmbëlsira me ftoa. Përshëndetje të vegjël, unë jam Ugly Fruit, U, G, L, I, F, R, U, I, T. Në shqip më quajnë frut i shëmtuar. Mund të kem një emër qesharak, por jam i shijshëm, unë jam një agrume me një lëkurë me gunga, të verdhë në të gjelbërt dhe mish të ëmbël e të mprehtë. Le të përqafojmë së bashku veçantitë tona. Për më shumë video klikoni like dhe subscribe. Ju faleminderit.